O lahuta e malsis, avaja kanë qëtë paskenis, se s'pëdi mirë me t'inda, a rufeja t'paskara? Ti gjithmon ke kënu për trima, ke mu shbjesh këtë me oshtima. Lume i gjakut sët lahut, telin ty ta paska këput. I rrëthuar nga bjeshkët kurorë të Kelmendit dhe maleve kryelar të si askum tjetër, për gjatë luginës që nis nga krojet Alipash Gucis dhe sosët mburimin e Valbonës Kaltroshe, në palcën e shkëmbive dhe lisave shekullor, mes këtyre bukurive ma gjepse që të lënë pa frym, shtrihet fshati Vuthaj. O gjendi ma i bukur në botë, thëmë shpeshere, që ka kryu përëndia për vete dhe në ka falëne. Për e të parë, Vuthajt përmenën dikune shekun e parë para Krishtit dhe themelios i këti vendvanimit është Vuthnish. Dhe prej aty të kam betë edhe emri Vuthaj. Edhe pse janë mundu slavë të androjnë emri në Vuthaj njëse s'kanë thejë. Legjenda e vashës Vuthit dhe heroizmi i saj kundër hordive romake dhe vendosmëria ndër shekujve vuthianëve për mbrojtjen e gjuhës dhe identitetit kombëtar flasin më së miri për karakterin dhe virtytet e shqiptarëve autokton në këtë krahin të Ilirisë së lashtë, të Arbërisë së vjetër. Dëshmi për këtë është maja e vajzës Vuthit. Është një majë 1800 metra vindëncin detare. Aty, dikun në vitet 186-187 para Krishtit, kur e pushtojnë Ilirin dhe mrejt e gjente e hup luften, vajza Vuthit takot me ushtar Romak dhe pas një luftet pa barabart, ku ishen vetëm vajza gra. Vajza Vuthit kërë shëfë se nuk ka ka ikë mo në majën e vajzës a e hudhët prej 1800 metra dhe poshtë kur bje aty shpërthën burimi që sa të është njësën së syni kaltet ose së syni vashës, së syni vajzës Vuthit. Kështu, burra e gra nga këtë trung fisnik kanë lënë gjurmë pashlyrat dhe dashurie në për gjitha etapat e historisë shkruar me gjakun e dlirë brez pas brezi tashe 2000 vjet. Krahas shumë familjeve të kësaj krahine shqiptare, e njohur për tradita dhe virtytet larta njerëzore e kombëtare, për besë, trimëri e bujari,
është edhe familja Dedushaj, e cila me gjakun e saj, kur doher, shkroi faqet lavdishme e heroizmi kundër pushtuesve shekullor. Pre luftë në Kshiqit, ditë sodit, jem e atë dhëtarë e punë. Barë Musa, me djale sa një kolon, 210 ora, pre Zabelit, në luftë në Kshiqit. Ju ka qitë dedeve për 6 ditë. E kranë betejnë në Kshiqit, edhe ju ka hje kukën, ju ka hje kukën të rëmë dhe thëqë. Si një e si Barë Musa, më vonë, Sali Berisha ka dekuru murë në herojit për mbrojtën e kufive të plafë se gusit. Që është beteja, pas betejave Skënderbeut e vetëmja betej ku kanë morë pjesë shqiptar nga shumon. Po kjo pastaj do t'i kushtoj popullësisë së kësajone, përshkak se humbin forcat malazeze, por atëherë është hakmarë në nërën drastike. 1912-13 janë furtë forcat e malit zvi, me dhunë kanë bërë krime, ku janë vrarrat. 70 djem prej 14 e burra e deri në 70-80 vjetë. Ushtria Malazeza dhe Serbe kanë më genocid të papar bjetë popullat të Alpeve Shqiptare. Prej djemve tonë që janë është vëra, atëherë ka qenë Bajram Gjuku, tu të ka qenë draguni një burë azgan, por nuk ka dash të largot, po e prit dy shok të goçeve. Kur i kanë ekzekutuar me cindra njerëz, disa thonë ma shumë, kinë se në emën të ndrimit të fesë. Ska qenë qeshtje fesë, ska qenë qeshtje e identitetit të tyre. Kemi pas fushatën e ndrimit të kombit vetë fesë në vitin 13, vitin 19, vitin 25, dhe mund të gjitha këto një nga kanë godit dhe një nuk nga kanë lënë që të pushojmë të jemë rahatë. Në një farë mënyre, krahina gjithmonë ka qenë nga ditu. Edhe pas luftës së dytë botërore, në vitin 1951, pushteti komunisti pushkatoi dy antarë të kësaj familje, Qun Tahirin dhe Isuf Zymerin, duke ua bërë jetën gjithë një më të vështirë në troje të veta Den Babaden. A vra një policë, një policë Jugoslavë ose Malazës ose di shkoke. Janë ardhu dhe milicije dhe ne kam rëthuve. Edhe i ka nda mashkujt e katonit, Qungun, Isufin, Ibren, edhe Brahimin i kan lirë. Edhe i kan prunde në stacion të ushtëris, është në katon aty në mjedis të katonit, edhe i kan njësë për rrugë. Kënë janë ardhë që tu, kanë vratë që tu, e jo kanë bon gropen, e i kanë shti të dy bashkë, masa nej. Asë kemë, nuk kemë guzue me qilë pome, asë me përmen emnin, asë mi emnin, me pazon, në atë ko. Si ka prëvo dili, ta kanë hje kryet, ose policia, ose ushtria. Edhe nate, para dili, me pazon, si jej dhe dushaj, ta kanë hje kryet. Këtu ka qenë posta e ushtrisë kufitare Jugoslavet. Pak më poshtë, ka qenë edhe posta e policisë. Rasti rallë, unë e kam dëgjuar që vetëm edhe në fshatin hot, ka pas në fshat, edhe post policis, edhe post ushtris kufitari. Gjitha fazat e historisë ka ndodhë kja, sepse kur jeton në një vend të tilë që je pranë kufirit, ku politika ndrojnë vazhdimisht, ku shtetet ndryshojnë vazhdimisht, të je gjithmonë një prit e parë. E si damas në zonën e plavë gusis, që ne kemi një histori dikon në 150 vitë që në funit, jashtë zakonisht intenzive me luftrat në këtë krajin. Prej 12 të sene kënej nuk ka luftë, ku ka krisi, s'ka pas votjanë. Sigur e kësaj atë dhe dashurie, jetoni Driz Dedushaj është dëshmori i fundit nga kjo familje, i cili ra heroikisht në fush të nderit, si luftetar i ushtris lirimtare, njështu si që ranë burnisht pararësit e ti në dekada e shekuj. Në agun e 5 janarit e vitet 1975, qetësin e ati mëngjesi në shtëpinë e Idris Sokolit të Dedushajve në Vuthaj, do të aprish zëri ëmbël i një djali, ndërsa familjes së gjerë Dedushaj dhe krahinës së Plave Gucis do të shtohej një pushkë më shumë. Nën Bjeshka dhe babi Drizi e po ashtu axhallare të afërt familjes.
e kanë ruajtur të freskët gëzimin atij mëngjesit të ftoftë janari që po angrohte zemrat lindja e djalit jeton dedushej. Kur ka lirë jetoni, më ka dukë si më kanë hido për kratë Shqiponis nër kratë e kom të të ruhe. Ka lirë mas tri qikave, jihon të madhe, kretë kjo mahalë, kretë ta ulaj e qelaj, sen ne kanë brorit në janar, ne kanë për kratë, kanë kësye, kanë qitë, sen jemë gëzue. Në të ora, si më ka falë zoti ditën e premte, e dheri në embrame këtu s'ka pas vesh, gjithë kur shkohë që ka korisht e kalej drejtë dhe dushit i djallë. Gjithë kur shqit ke për vitit, nda që aftë mota, nda që altia, gëzim matë mas ka pas si për jetunin. Shumë e kom prijit që s'kom të ditë ta spjegoj. Tha që qka kom pas prej, pe gëzimit e kom shpras. U gëzuë me të gjithë, ne si kur familjar dhe familja dhe dushaj, mi po ne përgjithsi u gëzuë edhe frati vunthej. Zemërbarë si të bora mbi këto kreshta dhe i kthjellë si burimi i Valbonës, jetoni do të rritet me shumë dashuri në familjen atdhetare dedushej. Nuk e di se ku po gjindesh një apo tjetër, por fjala të dua, shpresoj. Bashkohëm në liri, kur të kësoj një dhe të dua. Periudha femërisë o kone shumë e mirë, i kem një munë njëri tjetërit. E më kone ma i vogël, jalojsha me patika, e ka pas një bicikletë, jalojsha e bëjsha të zidzë. Shkojshim të dojtë ka njëherë bashkë, në vuthaj shkojshim bashkë. Kojshia i parë ku në kam sot shpinë është familja e bacit i drezë. Kështu që gjatë verës, kur vishim pushime, ne kalonim shumë kohë në vuthaj, në bjeshkë. Në... Qene vogjili i kishte t'i paret karakteristike të një herojit. I tërë një ka qenë shumë gjalli, shkathë, punëtorë, ka qenë patriot, atë që dhe aty. Zdi me ta përshkru patriotizm një tina. Kujtuot edhe 7-8 vjeqë, kërë maj ke plisin e bardhë. Edhe i guzim shumë edhe jamel, edhe i dashtin për gjithë ka qenë. A i dhe i vizitoj këtë gjithë kushënit. O kanë interesum për kom e për dhe edhe për histori. Po e kështet edhe nga familia, po kështet ashegu edhe nga prind. Një prind i urt, një burin dërshem, nga dajt, nga zona e rrugoves, një zonë pashtu me shumë tradit, që pashtu këshin bo shumë luft dhe ato histori ishin dëgjur në shpia tona, në familje, në familje tonë, në familje tona, gjitha prej fëmiri. Kështu që janë bashku për i dy zonave, në që vazhdimisht kanë qenë luft. Për ndjekje të vazhdushme dhe kushtet rënda ekonomike bën që Idris Dedushaj të shpërngulet në pej, ku do të rritet e shkollohet jetoni. Familjen e jetonit e kom njoft edhe nga partë e mi, dhe familja Dedusha e jonë një familje që kanë kontribu ndërbreza dhe nuk është rasip se jetoni u ka bashku ushtrisë shqiptare të Kosovës. Me thonë drejten, familjen Dedusha i duka gjinje nje. E nje edhe për historisë, e nje se malësia e malit zi, nje ndërbreza që kanë luftu po thuj se me shekuj kunder Cernagarve. Edhe pavarësisht që pa drejtësit historike që Shqipëria Londineze u coptu, du me thonë edhe metën pjesë Malit Zi, pjesë tjetër Kosova, Lugina, jashtë Shqipëris, pjesa e Macedonis, pjesa e Qamris, dhe Dushaj dhe Malit Zi e kanë vazhdu luftën. Dhe një pjesë e tyne, në Kona dhe Rëthana, sidomos në periudhën e Rankovicit, mas luftës dytë botënore, jënë vendosë në rajonin e Pejes. Njona pej familjeve që është vendosë në Pejë është edhe familja e Jetonit. Prej pushtetit kemë vujë, së në kanë ko komunizmit. Ske guzo me folë, se e vesh një fjallë, ke thonë një plak me ta një fjallë. Kanë lomit, policia, edhe ushtëria të mbra. Na konsideroni si një armik i shteti, dhe për arsye kishim të gjitha vështirësit, qikur në shkollim, qikur në punësim, edhe qikur në
në jetesën e përditshme. Kjo ka qenë arsyeja që edhe prindërit e jetonit janë detyruar të shpërngulen nga vonfajt. Ashtu si edhe shumë familje dhe shumë të ri tjerë që si pas një hamendjeje, dhe thot 3-4 të popullësisë shqiptare tani janë jashtë këti trollit këtu. Po ishte një fat i madhë. Familje jetonit u shpërngul në Kosovë ashtu si edhe shumë familje dhe Kosova ishte djepi i adhëtarizmit, djepi i edukatës son adhëtare. Mësimet e para i morin shkollën fillore Gjemail Kada, ndërsa shkollën mesme kreun gjimnazin Bedri Pejani në Pej. Shokët e klasës, edhe ata të lagjes po ashtu, flasin me admirim për personalitetin dhe sjelljet shembullore të jetonit, për urtësinë dhe bukurinë e fjalës e të mendimit. Pjesën më të madhe të nisë kemi kaluar së bashku, djalë me virtyte të mira, një djalë shumë edukativ, djalë i shkolluar, shumë i kulturuar, shumë i respektuar, ka ditë me respektu gjithkohon. Gjithkohon i të keshur, i harreshëm, i shoqënuar. Na dhe kena luajtur futboll shumë, me vetë na kanë shok shumë të pandashëm, të ngjarën kena luajtur bashkë. Jem rritë së bashku me jetonin. Jetonin jo si e kom pas shok, për kom pas edhe si vla. Jetonin jo ka një djallë shumë i urt, një djallë i sjellshëm, një djallë që ka desht sportin, sidomos futbolin. Ta në jetë ka pru afër vetës, u konë shok me plot kuptimin e fjales. Ne jemi rritur bashkë, se unë jemi edhe të zakë, nonat motra, me to jemi rritur në bashkë të tu. Një lagje ka qenë shëmbullor për gjithë lagjen ka qenë. Mi sjellshëm, i urtë, punëtor, bujar, gjithë shka ka qenë i përpikt. Një nxënës i shkëlqyeshëm, një shok i mirë, një njeri që edhe në atë kohë e përkupon të shumë çështja kombëtare se shihet gjatë bisedave. Me jetonin jam njoftu vitin e parë këtë shkollë, në para 14 dhe kujdestar klasik në pas po ashtu një malësor regjion bale. Serbet kanë qenë në atë pjesën e nena, që ti objekti, dërsa gjithë shqiptarët, e pse ishe me shumis me përqindje të madhe, kemë qenë vetëm në këtë gjysën knena të objekti. Që ishim këtu kur organet të serbe na mohuan të drejtën e shkollimit, dhe kur ata në mënyrë barbare na usullën ndaj nxënësve. Sidomos edhe ndaj gjinisë femërore, dhe aty, më thonë, ishte një rast kur jetoni mundohej t'i nxirrte nga kthetrat e policisë serbe shoqet e klasës, cilat nga dhuna e forca serbe detyroheshin që të udhëshin edhe në lumin aty afër Bistrica, afër Korçës, domethënë nga po më pa jetoni vrejë që ka një shpirt luftarak, ka një energji shumë të fortë për t'u kundërvejë ty në barbarive të forcave serbe. E dhe shkon atje kur del për shkollë, sen vjen një të në kthes, ka e hip një fletore, ka pas në gjepë mrapa, e kanë zonë policia, aja kanë zonë dy, tra ma, tri, zi gjonë, ja kanë shkyje fletoren, edhe kur harë që tu ka thonë si veç më zdalë kush, në malë se i dyti jemun. Edhe pe ati maltretimi që aboni policia serbe, ai gjithmonë ka thonë, ishala bohët në i herë, që mu i mi dalë zëtë të venit. Ka qenë i bindëm në ato që duhet të kontribuat për qështin komptare, pa marë parasysh gjitha rëthanat e jetës, apo interesin personal, ose individual të familjes, apo të rrethit ma gjërë, po të luftohet për interesin komptare. Krahas mësimit në shkollë, ku ishte nxënës i dalluar, jetoni me tërë qenjën e tij do të angazhohet edhe në lëvizje dhe zhvillimit të viteve të 90-ta, në kohën kur dhuna dhe terrori sërb tashmë kishin marrë për masat frikshme. Jeton dhe dushin e kon njoft dhe maheret, sa i ka qenë kojshi Selim Berisht, edhe me Selimin edhe me jetonin kem qenë veprimtar të hershëm. Mund të them se edhe para se të filloj lufta, ka qenë i angazhume edhe në protesta, në demonstrata. Në çdo protestë dhe demonstratë që organizohej për të sensibilizu çështjen kombëtare, i përgjigjej pa hamendje dhe... Në ato që e kam rri mosha jetonit, në gjitha ka qenë aktiv. Se cilat demonstratë komunit pjesë, po thuj se ka fillu nga kjo lagje, pjesë të cilit ka qenë edhe jetoni. Ishim e generata e viteve të 90-ta, ku ishin ato protesta dhe demonstrata ndaj regjimit e
Miloševićit, edhe pse ishte një gjenerat më i ri se na jetoni, çdo herë ka qenë në ballë të tyre. Protestat e një tetor studentëve që ngon, kur e kanë vrarë Qelimërisin, kena qenë aty. Domethënë në ashta distanca kon 70 metra larg kur e kanë vrarë. Kur e kanë vrarë Qelimërisin, ku shi e kena pas ato, na kena qenë afër. Biletë tonë kon një ndër ata që e ka kapë, e ka vrapu me gjithë këto, mas me morë policia. Shumë avdhetar, edhe familjar, edhe o ka lexu. Tonë kon edhe lexuesëm edhe ka punu shumë për familjen. Mas pat a kanë gjanë që shkëllqyëshen, shumë i mirë, edhe kur nisim më prish puna në Kosovë, plesht e dvetë që njëtonë, qka të menë qka bëhet. Dhe më thonë, qa që kanë isuat, që menë e mësë më të marë. Kretë nga lullet që jem, kur veke jetoni një pashe, dhe më thonë, kretë këna po sef me nej me ta dhe plesht, jo vesh nga tritë, për nga tritë, dhe më thonë, nuk krahasohet, po konë shumë i dashtëm. I bashkuëm, ka po sef me bashku kretë popullë. Ka qenë shumë kombëtar, ka qenë shumë herët i ka nuhat këto regjimet e Serbisë dhe ka qenë kundër okupatorit. Në asnjë aktivitet i cili ka qenë kundër regjimit i tonë, kur s'ka pritua, s'ka zitu, me marë pjesën të. Jehona e kushtrimit për liri do të trokas në zemrën djaloshare jetonit, i cili u radhit si ushtar i UÇK-s në njësitin e pejes nga lagja e kristalit, duke edhe në shembulin e një luftetarit pa epur dhe trimi sypa trembur që nga betejat e para të ushtris lirimtarët Kosovës në Dugagjin. Prindrit e jetonit nuk i kanë haruar momentet kur djali i tyre me vendosmëri do t'i përgjigjet kushtrimit të dheut. Kom qëllu në të motra jeme në atë ko, jetoni o përgadit në shkua tash. Një pashkuj, ka shko, jim ka shkoj ta me ljuftu për Kosovë. Tash more se i ri. Ta non do më shkua në ljuft, ashtë si bre, ka jetoni non, kësë më më shkua në ljuft ti, po ti nuk e ke vakti, më më shkua në ljuft, më ljuftua, po ti ke vakti, më martua, e më gëzua shfin. Tha non, nuk se për mua pa liri së më duhet, Non, Ramush Haradini po thot s'ka si trimit, nuk kom qef bishte trimat, mu përpjek me ta. Sal me po e jetë. Se me më gjovë, të tëmë në të Ramush Haradini gjovë më shpjet pa shkua se leo. Dhe me marë, tha, gjovë këm për lënë sëllimin, tha që me të ura zhanit, tha unë atje. Edhe së patë kushtë në nërë, edhe jetoni për men, për hësop, tha, më jeshe kom pas një, për pajgjët me qenë general. Edhe u pragadit, e u bëndoti, i më shkua kom për cilë dhe që atje, Tukjojt, i përshkua tukjojt. Tha non, këse u nona jenë më përqofi. Tha amanet po ta ljo, se luft jo ka shkoj. E një vështë diçka për mua si jo për mirë, se lufta nuk njën senet mira. Tha dhe kur des amanet, kur t'vinë shokt, më tash në shkryt për mua diçka, moj. Se të thonë, bile nona jetunit e më smullë shokt, më smullë dërso. Prej një tunit, kur e dalë. Prej një tunit, o dalë sen edhe kur e kemë për cilë, s'kemë gëzua dhe i bashkë në nëbër me dalë. Pat kushtë e nëllë. Shtu që nuk ka izetu, ju ka bashkan gjitë kushtrisë lirimtarët Kosovës edhe ka dhonë kontributin e ti jashtë zakonisht madhë. Në mujnë e partë të verës, 98, ne kemi pas mbi 20 djemë që kanë shku për armatim të kësa lagje për të armatos. Ato filmet e para, arët e para, të ushtarëve nga peja, ne i kishim edhe me interes për shkak se zgjerimi i luftës son ishte para paqe një moment saktum të apërshin edhe vetë pejen. Edhe ju kemë bo kujdes pa i kemë trajtu me interesim këta. Ashtu si kemë trajtu me interesim edhe vëndetarë nga Gjakova dhe nga zona tjera, që një ditë saktum me i siru qytetër. Fillon me arë grupe për e qytetër, për i pejes, për i Gjakovës. Njoni për i djemve që ju bashku UÇK-s ishte edhe jeton në Dedushaj. E cili, kur ka arë në Jablanic, të më thonë, fillimisht njerëzit u ka një traditë që jënë ambientu me rëthanat, me pozicionet, me armët. Jetoni nuk ka pranu me qëndru në Jablanic, po e ka lutë komandantin Ramushin i ka thonë, unë i marë me luftu, nuk i marë me najtë. Që nga fillimi qershorit 1998, kur u radhit në radhët të UÇK-s në shtabin UÇK-s në Glogjan, jeton Dedushaj mori pjesë dhe u dallua në një varg betejesh kundër forcave sërbe, si në betejën e Logjës, të Glogjanit, të Lumbardit, e shumë e shumë beteja të tjera. Pamja për një kreshniku, trimria dhe vendosmëria e jetonit për balë forcave pushtuese sërbe në përvijat e frontit në Dugagjin, është ngulitur në kujtesën e bashkëluftëtarëve të tij.
ardhja e tyre vërtet ka qenë përforcim. Njësiti i tyre, pra ata kanë qenë rrëth 20 djemë beshoj ashtu. Zdo të tyre që i kanë marë, që i thomë dhejtën, asë njëherë s'kan bo ankesh, s'kan bo vrejtje, në ato kushte që i kanë mujtë, ose nuk ka qenë periudhe letë, i kanë krytë tyrat e luftës. Jetoni ka qenë ideal shumë i qitë, i urtë, i edukum, po i dashtun për bashkë luftarë. O konë djallë ishë respektushum, i ngushum, me trimni më zvetë. Me drejtë se jetoni u dalu pak, edhe për ka guximi, po edhe një djallë ka qenë një djallë shumë i hishëm, një djallë i gjatë, shtatëlartë edhe. Me të vërtet të epke kuptimin e plotë një luftëtari shqiptarë, të amon ashtu burë. Ka qenë, siç thot populli, një kërshnik ashtu me qujtë. Ishte 2 metra djallë, po ishte djallë i bukur edhe kishtë cilësit bukura, kishtë cilësit trimi, kishtë shëqim trimi, kishtë shëqim besniku. Jetoni ka qenë i qetë, ka qenë i djallë i respektushëm, shumë i ofërt më shokë. Po jashtë për ndajan mikit. Ka qenë shumë i angazhushëm dhe ka marrë pjesë pothuajse në të gjitha luftimet ku ka mujtë me ndrinjë. Sidomos ka marrë pjesë në luftimet që janë zhvillu në Jablanicë, në luftimet që janë zhvillu në Lëmbardhë, dhe me thonë afër shkollës së Lëmbardhit, aty janë zhvillu luftime shumë trepta dhe një kohë gjatë. Guximtar edhe luftar me shpirtë. Kon djali pa thyshëm, nuk ka ditë më tutur, kon të imi madhe, kon i shështnushëm. Tëna vetit e mija i ka pas një burri. Jetoni kishë më rek me fletërë uve. Kër je kon të me ta, do më në duhet fmis me matë vetën për të të zonë, fmis vetën matë për shka duhet ke pas. Pas ofanzivave të verës 1998, Jetoni për disa javë do të qëndroj në Pejë e Rugovë, për të dhënë po ashtru kontributin e ti në luftën shlirimtare dhe mbrojtjen e popullsisë rrezikuar, sidomos brënda qytetit Pejës. Por me që një sitit në kuadrë të cilit vepronte Jetoni dhe bashkëluftetarët e ti, po i ngushtoj gjithnjë më shumë hapsira e operimit në Pejë, në fillimin e majit 99, ata përsëri vendosën që t'i bashkojnë luftetarëve të UÇK-s në Maznik, aty ku ndodhej edhe komanda e zonës operative të Dugagjinit. Komandanti i saj, General Ramush Haradinaj, por dhe pror e bashkëluftetar, mirëpritën ardhin e tyre në një kohë kur lufta kishte marrë për masat jashtëzakonshme pas ofanzivave të pandërprera të forcave sërbe që tashmë po i numëronin ditët e fundit në Kosovë. Me vendim të komandës e zonës, njësiti u sistemua në radhët e brigadës 131 Jusuf Gërvala, duke u bërë pjesë të gjitha zhvillimeve dhe operacioneve luftarake. Jemi ribashkue në zonën e Maznikut, prap një zonë shumë e fështirë, zonë gjari, me vështirësi shumë ma, edhe kemi pas jotë letë pra menagjimin, bajtjen e vijë e gjarit. Vetë vetiu në atë periur pra kemi hunë shumë djemë, po e kishim detyru shumë me bajtë vijën e gjarit, që kishim e plagoshët, kishim këtë pra vështirësi tjera në që do të në thehe e zonë, ishte fundi i luftës. Edhe Ramushin Radio Lidhëm thotë po vim disa djemë për i Peje, jenë djemë serios të fortë, thotë edhe me pas mundësi, po thotë me javë gjithë do vene, ku edhe nuk i ekspozohen do shtë a fillë ditën e parë rrezikut për jetë. Edhe nuk ishin grupet e para, do grupe kishin ardhë ma herët. Edhe unë jëmë shku personalisht e këmë prit Jetonin, e këmë prit Jetonin në pjesën nërë shkollë të Lumardit, aty e këmë vendosë Jetonin. A dy ka pas dy luftime pa ndërprej. Më thonë, ajo luftë u konë që nëse përshavën shumë bashkë luftarët mi edhe sot janë gjallë e dinë që dy konë për mbi 60 ditë, dhe më thonë, ka pas një dy luftim pa ndërprej. Armiku e bënde maksimumin e vetë për shkak se edhe ata e ndjenin ndoshta humbjen e përfundimin e luftës, pra ishin jashtëzakonisht insistues në depërtim në zonën e fundit mbetur e lirë në këtë trevë. Me gjithatë, pra, nuk ndodhi, pra, bashkëluftarët nuk lejun, Jetoni, djemë që Jetoni, bashkëluftarët tyre, njësia tyre, komandantit tyre, e kanë kryu punën vërtet si takon një shqiptarit mirë dhe përgjithshëm njashtë. Gjatë kësaj kohe, angazhimi luftarak i Jeton Dedushajt ishte i madhë. A ishte i bindur, e mbase edhe e kishte parandjenjen se liria e Kosovës, në themelin e saj kishte nevoj
edhe për gjakun e ti, për flijimin e një kreshniku vuthian, ndaj vdekjen e shikon të në sy, kur pa ju dridhur qerpiku. A ishte me origjinë prej Malqis, pra në këtë rast prej Vuthaj, po ishte i dashur për gjithë donin, edhe ashte, po e them ashtu, shambulli mirë një shqiptarit mirë, një luftarit mirë, që nuk i le shokë, që nuk e le nëtë dheun, që nuk e le luften, dhe në flimë. Dhe bazuar në të, e dija që këto familje që vinin nga kjo pjesë e malit zi, e pjesës shqiptare që ka vujtë shumë, e dija që edhe për kushtimi tyre për liri ishte i jashtëzakonshëm. Jetuani ka qenë edhe djali dallushë, edhe aksionar, edhe djali i sinqert, me dignitet, me moral shumë fort, papritushëm, natën, ditën. Një djali që uniforma i rrinte shumë mirë dhe që ishte knasi të bisedon me te. Ishte fjalë pak, po me ato që shprete dhe për jordin që kishte, tregon të një gëllishmërit madhe për luftë dhe për fituar në luftë sonë. Vargu i betejave në për cilat po merte pjesë jeton Dedushaj, tashmë ishte bëri gjatë, por beteja 5 qershorit 1999 që po zhvilloi në Lumbard, në mes forcave pushtuese dhe ushtrisë çlirimtare të Kosovës, do të përjetësohet në analet e historisë më të re të Kosovës, bashkë me luftetarin e paepur për liri, kreshnikun e malësisë dhe dugagjinit, jeton Idriz Dedushaj. Gjaku i tij njom në blerimin e pranverës 99, kur agu i liris veç sa kishte nisë me shkrep, do të muroset e lartësohet në monumentin e dheut për të shëndritur në përmendoren e liris brez pas brezi. 5 qershori ka qenë ditë thuaj pej mëngjesit, deri ora 2 mazdite ka pas luftime të pandërpreme. A ditë kanë granatu, non stop. Zakonisht granatat veshin granatimet, veshin për kodrës Vranosit, që pjesë në kanë granatu në stop për kësaj pjesë. Në atë moment, aja granat në ka varë për Lumbardit. Unë atë ditë, faktikisht, imi konë bashkërisht, të rrugë të imi taku, po ditën që këra. Ka mundësi që t'jenë 10 minuta se mi nda prej tini. Pastaj na nuk e me jetë, as 200 metra, përsisht, e me gjasë një granat, e ka ra në mu në bunkerin e të në, mu pram bunkerit, sepse këta kanë qenë jashtë e jetoni ka qenë në kom, as ju ullu njo. Edhe na kemë dëgju që ka qenë shumë afer, po se kemë besu që ka mujtë me konë prejla ose granata vdekje pruse që ka marë jetën jetonit. Plaga vdekje pruse në balë, dolit jetë përsaktu se kësaj lavdije. Plot heroizm edhe për kunder përpjekjeve të mëdha të bashluftetarve të jetonit, dhe mjekve ushtarak në spitalin e Maznikut për t'i shpëtuar jetën. Po në ora 7:15, edhe u bo aty mjekë, kur u hek mjekë la jetonin e kumpat plagosën, edhe më lypë këndim, edhe uj. Kur jë mësune mjepë ndim, jë më rëzu se s'ko mujë, së një më konë i plagosë më dykonë. E kemi ndëgju që ka ra granata, me njëherë kemi reagu edhe mi ardhë në rasin në nxarës, unë dhe bashkim Syllaj me një bashkëluftetar të unin, që në fornizoj kemi ushqime. Vendin ju konë këtu, kërë marrë dhe i kom gjithë të dy këtu, njëoni do më gjeni shumë tramë, tjetëri ishë plagu pak, edhe me njëherë i falem zë ju kështë që jetën Dedushaj. Bashkimi ka vrapu me vrapë me shkumi lajmëru në shtabë, që jënë plagu dy ushtar. I kom thonë bërimit po vazhdoj e shkojt ju kalëzërit në shtabë o konë shtabin Maznik. Kom vazhdu me qështu granatimet për ndërpreme. Kjo pjesa o konë molja halëma i vogël edhe më shishin, mu më duket si më shishin se mi qishin granatat herë për para, herë për mas. Po ma ka thonë zoti, kur e më shku një vand ma poshë, një pjesë, nuk kom hetë ma rrugës kryesore, kom vazhdu një rrugës livadhëv. Këtu jëmë në një gjusë minuti. Sepse granata jenë ra tenkes edhe kom po kër e kanë zërë lisin me raj, kër i ka ra dikun të vorët e qekve janë këtu në Dashenac. Edhe kom vendosit në një gjusë minuti kom përshu, deri sa kanë dhe më thonë një ndërprej pak. Edhe kom vazhdu drejtim Maznikit. E kom tërhek ndjerin, e kom qitë kërkallit,
me gjithë shokën e ti që ishë i plagum aty. Në kanë hynë kërë kalli, po kualte datëm, kalli datëm, edhe shkoj këtu hi në përmal, me zgjedhë rrugën, së i dhëmëshim në siguri kontë. Kur ku ma rritë tu, i lodhën edhe më ka hetu, komandant i Rafshit Dugagjinit. Në moshë radhina i shkon këtë pjesën të këto dyrë, me dy bashkë luftarë tjerë, me Gani Shabanajn, edhe në gjatë pozhorin tu i bisedu diçka. Më kanë vrejt me njëherë si kanë dodhë diçka. Edhe më ka thonë, qka kanë dodhë? I kom thonë, ushtarët e pejes, si janë të rruga dashnjozit, është janë dytë plagosun. Nuk ka popull, veç i ka thonë Nazmi Ibrahimajt. Me vazhdu me gjip, edhe me shku me tërhek plagosnit. Me Nazmi Ibrahiman, edhe me Qaushin, kemi vazhdu në drejtim dashnjozit. Kur më janë mund këtë vanë, i kemi po ushtarët, bashkëluftarë tjerë, e kishin pa marrë dy plagosnit, Jetonin edhe Azemin, në kërë kalli për me i prunë maznik. I kemi hek pe kërë kallit, i kemi vendosë në gjep, edhe kanë vazhdu drejtim spitalit. Kemi dërgu në spital në maznik, fshatin tim, e në maznik, aty e ka një ka ndonë ndimin e parë, doktora Ali Berisha. Ne imi mundu në amatë të tonë, që kemi mujtë. Vje i plagosu randë, ushtari jeton dhe dushaj, dhe plagët e ti ishin të shumëta. Do thot kishte plag në trup dhe kishte plag në kok dhe në fytyr, pjesën e përparme të fytyrës e kishte pothuaj se të shkatruar, ndërsa pjesë granatës kishte edhe në pjesën e prapme të kokës, kështu që plag të ishin të tila që edhe me në klinika më të mëdha do të ishte problem shpëtimi jetës ti. Gjithsesi është bëa pamundur nga tër stafi pasi që ka pas edhe doktor tjerë që kem trajtu aty, ka qenë edhe doktor Dervish Gashi, edhe disa doktor tjerë, bashkë për tretman të Jetonit. Ali Berisha konë, i dajete, ka së njësi në konë, në konë tepër të mirë, dhe në tepër jënë mënu në maksimum, në maksimumin, për ushtarë. Vecën ti për Jetonin e kanë marë, e kanë cuë, non stop i kanë ejtë, mi kohë i kanë ejtë, dhe me thonë i kanë ejtë gati për mja pastru plakte, për me... Me shëru, po, më konë plakë shumë e keqë, më konë një njeri ma të fortë nuk më taku kurë, në qatë gjendje, me hi, me tuas dalin këturë, me najtë në komë, me lypë ndime, me lypë ujë, nuk e di far njeri ka qenë ajë. Kur ora po afrohej në 24, kur 5-6 qershori 99 po i ndanin rrugët për gjithmonë, jeton dhe dushaj për malshëm do t'i mbyllë sytë plot shkëlqim djelësharë. Por duke e hapur një kapitull tjetër lavdije mund prak liris Kosovës, ëndrës së cilës i këndoi si kreshnik dhe si trim i rall. Përkundër angazhimit gjithve aty në spitalin ushtarak, ndron një dëshmori jeton dhe dushaj, dhe ishte një dhimbje e madhe nga gjithë, të pranishme të dhe stafit medicinal aty, po dhe ushtarëve tjerë që ishin plagosur, pasi që kishin banim me një ushtarë jashtëzakonshëm, për liri të Kosovës dhe të komiton. Edhe mbaj mena të mbramje, pritëshim lajmet të vëshës, të raportimet me radhë nga zonet, kur thot e emrin raportusja që ishte nga Deçani, thot që radhësh morë jetën në dushaj, që jashtë qërëshori ishim të pa lirin, të prit lirin edhe ishte shumë e randë, se kishim familjarë të tëra aty afer që do t'i takoshim me njëherë mbas lajmeve, ishte njëherë shumë i randë. Dhe mbajmen që të gjithve me ona ka godit. Dhe më kthehet pamja e asaj kohë të fëminis. Rasi si një hero, rasi si një njeri që është unifikim për bashkimin e Trojeve Shqiptare. Është pikë, është simbol i unifikimit të Trojeve Shqiptare. Të cila ramje e bashkëluftëtarve, përveç se na mungoj ke vargu i ushtarve, të ushtërisht limitarë të Kosovës, ishtë kishë një dhimbje dhe emocion, sepse edhe pak ditë erdhëm drejtë të liria. Ne nuk e dishim kur dhe përfundon lufta, po ramja e shokve të rretë ke faktikisht moralin, po normal që kishim humbjen edhe nuk ishte letë munda për i shokve të luftës. Po Jetonin do të amojmë andë dhe do t'jemë gjithmonë krenarë për një bashkëluftarë të tilë, si që ka qenë Jetoni Idres dhe Dushaj, i cilin moshtë rejda i jetën për liri që e gëzojnë asën. Së përjetum shumë humbje në djemë të zotë. Në edhe aty, ne jo vetëm Jetonin, po kemi humbje dhe luftarë tjerë, si Shpendin e Burimin e në Verdobrën, e shumë tjerë që mështë i përmeni si ju i në hakë. Natyrisht se është një dhimë ma e madhe. Sot e kemi ma emocionalisht figurën e Jeton dhe Dushaj, është pikërisht se ishte pragu i lirisë kur Jetoni ra në altarën e lirisë.
Jeton Dedushaj do të varroset po atë ditë, pra me 6 qershor 1999, me ndërime ushtrake në maznik të Dushkajes heroike, ndërsa pas përfundimit të luftës do të rivarroset më 24 gusht të poati viti në Glogjan, ku prehet në përjetësi në kompleksin Memorial, aty ku shkëlqen liria e Kosovës dhe rritet shpresa e besimi për jetë e ardhmëri të sigurt për breza e breza në më të bukurin vend, ku shoke bashkëluftetar e ndërojnë veprën dhe jetën e ti. Këtu ku babi Drizi e non Bjeshka, motrat Shqiponia e Valbona, bashkë me dëvlajnë e vetëm Kastriotin, e përgdhelin, kujtimin dhe malin e pashuar për jetonin. Në vëllëz janë më vërros, vishë jam krenore si jam vërros më kretë këta dëshmuar, e shëqyrë si kem pas kësi djelive. Djel pik e pik, tonë janë që tu dëshmuar. E tash ishin kënë të martumet, shtumet, gëzum, po krejt po nga ma krenaria atyne, si në kanë dhënë jetën për liri, e kemë pasë kësi djelive. E me djali janë, i miri nëndës, gojom lë nëndës, kërosh e nëndës. Gjithmonë kur flasim, gjithmonë kur shkojmë në varrezat e dëshmorëve, e mija të ka erdhe shumë krenar, ka erdhe emocionohem shumë për atë arsye se na s'kem bërë shumë për ta. Bashkë me Lirinë e Kosovës, emri jeton Dedushajt, po ashtu është përjetësuar dhe shkëlqen kudo në përsheshe e rrugë në lagjen ku urrit. Na si lagje me shumë krenarim dhe me mburje, sot e kemi emrin e rrugës son, kryesore të lagje son, e kemi titullu me emrin e Jeton Dedushaj. Për emrin e shkruar me gjaklirie që tashmë me nderë dhe krenari e ka trashëguar nipi i tij Jeton i ri. Unë jam shumë krenar që e mbaj emrin e vajzit tim i cili e ka jep jetën për këtë liri. Se kom vunë në dyshim kur çfarë emri ka, bile ma bëjshën edhe prindë, mos ja qëtë se s'më jë thiri ma nej, thash ku i ka emrin qatë ditë që o dekë. Jëmë krenar edhe me jetonin e madhë, edhe me jetonin e vogël, se o ka shkon rrugës mi të zvetë, me vërtytet mdoja patriotike, edhe i dashtu me i urte, që thatë mirat. Në vendin ku rilind, pran istikamit të ushtrisë shërimtare të Kosovës, në mbrojtje të cilit ra, është ngritur pllaka përkujtimore, ku në çdo përvjetor, nën Bjeshka e babi Drizi vinë e kuvendojnë përmallshëm me djalin dëshmor të dheut. E me djali nëndës, lumja nëna si të kobon, se vështë që tu mërzita ma shumë ti për ty, mëre nëndë, kur vi që tu keqë krumuna, se që të vend ma ke dërë gjokun, jetoni në onë, që të ma ke dërë gjokun. E një vetën ka herë si me kanë ka shkoj në qelë, bukuri, po ka një herë me dy kongë dhe më putin. E lavdime jetoni në onë, se të përshaf në onë a shumë, një... Po, shkua për kongë e për adhëj, edhe gjithmonë rrishë, kemë rritrima edhe rrisëm, jemi të gërë që të jemë malësorë, malësisë vjetër. Jem krenar që jem vlaj i dëshmorit, jom krenar që i takoj epoks e këtë në djemve, këta janë temeli dhe liria e shtetit të pavarur të Kosovës. Përse ka njeri moshkujt, përse ka trimat, përse ka i ka fal, edhe Zoti, edhe Robi, veç me e nërue kombin e adhen e tokën e vetë, e gjuhën e vetë. Për mua është gjaj me mire njetë, me që mërën, gjaj që e kam vanë, në jetë që e mbën krenon është që vendosa të vijë e kanë në pashtrejt, me Atlantikun. Jetoni vlajim ishë në luft, ishë shumë me madhe. Është një fat tepër i madhë, vendasit tarë që kanë qenë në mërgim, i kanë lonë, do thotë familjet, bizneset, dhe janë bashkuar batalionit Atlantiku dhe kanarë të luftojnë për lirinë. Tonë për lirinë e Kosovës. Tisme Dedushit, a e kalon shoqin e smur me kancer, që edhe tash do thot trajtohet, edhe tash trajtohet. Dhe e vetëmja përosi i ka qenë, nëse vritim, amanet mos mi lef mit në Amerikë. Kjo është ajo dashuria këty në djemve edhe i jetonit, për arsyse, këta djemë, jo vetëm që ne kanë ndëruar,
po janë nderi i kombit ashtu siç është edhe jetoni. E bani krenar krahinën e plavës së Gusinës, krahinën e Alipas Gusinës, krahinën e të gjithë atyre intelektualëve të cilët jetojnë dhe punojnë në Kosovë. Ai nuk ka vdek, po është i djallë. Veprat e tina nuk vdesin. Nuk arriti që ta gëzoj lirinë ose ta përjetoj ditën e shlirimit, por megjithat unë kam biseduar edhe me shumë shok bashkëftarë të jetonit që kanë marrë pjesë dhe kanë qenë në për fronte, në për vijat frontit bashkë me jetonin, dhe ato kujtimet, evokimet që i ngjarët që i tregojnë për jetonin, vërtet na bën mumbur me angazhimin e tina, jo vetëm unë si e kam priardhin edhe vetë prej Zhanice, prej Asajone, por çdo shqiptar duhet mumbur me angazhimin, me kontributin edhe me veprën e jeton dëdushajt. Unë krenohem, jo veçon për dhe thëmija, gjithë familja jeme, gjithë dëdushajt, kretë komuniteti plavës e Gusinës, edhe në Kosovë. Po ndohë këtë citat mirë të nëherë i mërkje tokë dhe të imat. Zohet e djeshtë i kuha që shtu edhe ka ka konë shkruaj në konë baj mirë. Ka pas fati më ra dëshmurë, se më ra dëshmurë nuk mundë të basë gjithë kushë, se stepet mundësia. Për muë, është sen jo petë maj që mu më në botë. Por ta kisha këtu tash, me kaluë pushimet që po vjetë tash shpenzoj pa kokë. Këto ishë kanë shumë edhe me e mirë, por opet fati është që kam kushërën e kam si vla, edhe i drizi, edhe bjeshka, edhe kastrioti më dojnë që si jetoni. So kanë qali jemi, po i kretë popullë shqiptarë. Emni ti i banerë në gjitha trojet, është një simboli unifikus që ka ardhë prej një zone ku është regjë familja ti, ku ka pësu shumë plagë familja ti, a ideali ti, a i jehu edhe kushtrimi ti që ti bim mas Rafshit, Dugazinit dhe Kosovës, është dy herë ma e madhe, dy herë ma fuqishme, dy herë ma e dinitetshme. E di se humbja ti ka qenë shumë e madhe, për atë kryesisht për familjen, për dhe për me krejt vllaznin dhe dushaj. Po një përsisht njemi edhe krenar për kontributin që ka dhënë për shlirimin e Kosovës, që ka qenë gjithmonë. Kosova ka qenë nana jone e dytë, ku jena shkollu, jena eduku për krahjen, dhe kontributin që aja ka dhënë për ne është paqmushme dhe për neve, kur e komplet e pahabushme. Gjithësysh ne mungon edhe atë në tepe, ne mungon se ka shku i ri, ka shku e që thuja se dhe nuk jemi njohët mjaft me ta, sa iri që ka shku. Gjithmonë, mu mungon që thmi me prisët bardhë, ka vjen në eltë, ka vjen të na, ka pse aji ka qenë ma shumë i omër. Ka lanë një vepër shumë të madhe që të gjithë na du të mburëmi me veprën e ti, jo vetëm familja ti, na të afrëmi të po të tjirë. Lavdi jetë dhe veprës se ati burrit pa thyshëm, ati djali trisë që viganë. Jetoni, si jeton në kohë njeri dukat. Unë jëmë krenarë që e këmë pasë shokë, që e këmë njohë, që e këmë nejë, që e këmë lujtë, që e këmë luftu bashkë. Krenohëm për çdo luftetar dhe dëshmor, martirë të luftës që e kanë dhonë jetën për këtë vend, për liri, që e këzojmë na edhe e këzojmë fëmi tanë. Jëmë të na shumë për ta, shumë. Edhe ka nga që njohet e kur mos ju harrosë. Albumit trashëgimor të familjes Dedushaj, ku janë rënditur mirë njohje dekorata të shumta, si ndërimi veprës heroike të djalit të tyre jetonit, si kuror lavdije i është bashkuar çmimi më i lartë i ndarë nga komandanti zonës operative të Dugagjinit, general Ramush Haradinaj. Medaljen me motivacion për kontribut i jashtëzakonshëm në çështjen kombëtare shqiptare, me besim në Zot atë dhe shtet, me mirënjohje të thellë e pranoi i ati jetonit Idriz Dedushaj. Gjithmonë urofsh e rënosh. Me thonë dhejten që ka do që i të bojë më shpak për familjet që i kanë atë djemë të vetë, që i kanë donë më dashujt e vetë për luthë, familja jetonit ka dhejtë mundi krenare, për i qështë.
sepse djali tyne, jo vetëm që i ka ndërru shpari vetën, si shqiptar, familjen, originën e ti, dvuthaj, po i ka ndërru e shqiptarët ku do që janë, pra komin, ku do që janë. Me kalimin e viteve, ajo dhimja mbet, po krenaria gjithnjë ma shumë shtohet, kur shohim edhe kur dëgjojmë për veprën e ti nga bashkëluftarët, nga komandantët e ti, nga njerëz me cilët ka qenë, nga vepra që janë bërë, vazhdimisht na plotëson dhe na bën që kjo krenaritje më e madhe se sa dhimja, ndërsa fati i kombit është më i fuqishëm se gjitha këto dhe qëndron mbi të gjitha ne. Nuk e kam vetëm jetonin bushëri pjesë shpirtit, për gjitha të djemë dhe gjitha të vajza janë pjesë e shpirtit tëmë dhe pjesë e gjitha tyre që me ndojnë Shqip, marrën frëm Shqip dhe e dojnë të minën atë dhevët. Vendit bekuar dhe bukurive pa fund, vendlinjes jetonit në Vuthaj, i shtuar edhe një bukurie përjetëshme, si që janë të përjetëshme kreshtat e bardha mbi vetullat e saj. Si trashëgimi e një epoke historike në ambientet e shtëpisë kulturës, krah figurave të burrave të mëdhej të kombit si Alipash Guzia e Jakub Ferri, shëndrit portreti i dëshmorit UÇK-s Jeton Dedushaj, duke sjell aromën e përjetshme të lirisë e Kosovës në këtë cep të dheut, në treven e trimërisë dhe atë dhe dashurisë, në malsinë e larë me gjak, që kombit i fali veç ndere lavdi, ashtu si që i fali jetën e ti, Jeton Dedushaj, ky margaritar në gjerdanin e lirisë. Ali Pasha, Jakub Ferri, e përjetshme vepra.